Të nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se erdhët në studion e hapur. Un jam Eni Vasili. Ky është emisioni i fundit i ciklit të maratonës elektorale për studion e hapur, të cilin e kemi titulluar për çelësat e bashkisë. Kemi filluar që nga 19 maj, kemi qenë deri në fund të majit, kemi qenë 3 herë në javë, nga 1 qershori më pas kemi qenë çdo ditë nga hëna 9 premte, kemi përshkruar një rrugë të gjatë së bashku në transmetime të përditshme me përballje kandidatësh, me debatet forta dhe ngjyrat ndezura në studio, me intervista të rëndësishme të kandidatëve fitues dhe jo, të liderëve politik, të smajtës dhe djathtës. Dhe kemi mbritur kështu në finish. Sot do të bëjmë analizën finale të këtyre zgjedhjeve. Kush janë të humburit dhe të fituarit? Do të lexojmë humësit dhe fituesit e vërtet. Përtej shifrave, përtej votave të akumuluara në secilin kamp, në secilin koalicion, apo në torbën e secilës parti. Ju prezentoj me njerë të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Me mua është Pascal Milo, kryu i PDS-s. Mirëmbrëma. Faleminderit që keni riardhur si pas premtimit, profesor. Kënaqësi për mua. Faleminderit që jeni me mua. Fatmir Mediu, kryu i Partisë Republikane. Faleminderit edhe juve që keni riardhur si pas premtimit së dënë hapur. Me mua janë edhe kolegët Alfred Lela dhe Dritan Hila, opinionist, MAPO. Faleminderit që keni ardhur edhe sonte në këtë emision fundit për të bërë jo vetëm bilancin e fundit, por dhe parashikimet për sezonin tjetër politik. Do na duhet të bëjmë edhe këtë. Do të më diu, do doja të filloja me ju pasi bëni pjesë në koalicionin, ta themi kështu, që është projektuar si humbus të paktën po të bazohemi te shifrat. A i prisni këto rezultate? Në majoritar prisja, do në rezultatet për afta, kam thënë me kohë që problemi ka qenë mënyrën se si janë organizuar të gjitha bashkitë dhe ka një kalkulim elektoral të këtyre bashkive, biles duhet të sillim kujdesin tuaj që kryetari sot i bashkisë Tiranës, që sa për zgjedhur ka deklaruar që ne do të fitojmë 51 bashki, do të 10 i ngeleshin, do të opozitës. Dhe kjo ka pas të bëjë, do shta, jo vetëm thjesht me një pronësim politik të ti, por edhe me një kalkulim që ishte bërë tashmë, do në mardhënjët e koalicionit të kravët të majë. Ajo që unë do të thosha, edhe që në fillim të këti diskutimi, është që përgjykimin tim ka humbës është si Partia Socialiste dhe Partia Demokratike dhe sidomos qytetarët shqiptarë me këto zgjedhje. Jo vetëm nga pikpamje standardit, por unë mendoj që e keqja po dominon gjithnjë më shumë në jetën politike shqiptare, ka filluar të shtrimë të stazat në ekonomi, në politikë, në gjithë aspekte jetës tonë, dhe po bëhet gjithnjë më dominante. Nuk janë qytetarë shqiptarë të garantuar që ka një proces të lirë dhe të ndershëm votime. Të paktën, atje ku unë kam qenë, kam 24 vjetë më shumë politikë, do të kam parë nga afër gjërat cilat do të thënë janë papranueshme për procesin zgjedhor, të cilat janë konstatuar edhe nga trupi diplomatik dhe vëzhguste ose beodirit. Jo vetëm fenomeni shitblerjes votës, por angazhimi i elementeve kriminal, intimidimin e votuesve, proceset transformimit votës e kështu me radhë kanë qenë shumë prezente në këto zgjedhje në zonat caktuara. Dhe ka forca politike të cilat këtë kanë ndërtuar në mënyrë qëllimshme, duke kthyer në një qëllim vetvete për të dominuar pushtetin dhe për të kontrolluar pushtetin që nuk buron nga vota, por buron nga manipulimi. Dhe ky është një pra Partia Socialiste ka bërë për shkak të standardeve që nuk ka realizuar dot dozinë dhe Partia Demokratike për shkak të rezultatit. Jo, Partia Socialiste, Partia Demokratike edhe për shkak të rezultatit. Edhe Partia Socialiste, për gjykimin tim, po të jush një analize politike. Do ta bëjmë analizë, po. Por padyshim që Partia Socialiste edhe për faktin se duke qenë partia në pushtet dhe ka qeverisin, ka kryeministrin, ka dhe përgjegjësinë më të madhe për garantimin e standardeve. Pavarësisht se kush janë marrëdhëniet e brendshme të koalicionit qeverisës, mendoj që duhet vi një moment politikën shqiptare, në qovë se nuk ka qenë deri sot, të keqes të thuash e keqet, mirës të thuash e mirë. Dhe të ekzistosh e të qeverisës me të mirën për të bërë më të mirën. Për ndryshe e keqja fillon dhe zërrejnë, dominon dhe herët avonë do t'jenë viktim edhe ata që kanë menduar mirë brënda qertullit ose brënda saj marrëdhëniet e Partisë Socialiste. Profesor Milo, juve duhet jeni shumë i kënaqur me rezultatin.
apo për, kam perceptim të gabuar këtë? Jo, rezultati i koalicionit është një rezultat për te i parashikimeve, besoj unë që edhe analistët më objektiv mund të kishin para zgjedhjeve. E them këtë për shkak të rezultati gjykuar në global si numra. Pastaja, në qoftë se do të hyjmë në analizat të detajuara që besoj se do kemi shansin që të bisedojmë, atëherë mund të gjenden pa tjetër edhe mjaft dobësi dhe çfaqjet fenomeneve të vjetra, të cilat nuk zgjedhjet nuk shpëtuan edhe këtë herë pa manifestimin konkret të tyre dhe të hapur madje. Por që besoj se kjo fitore, kaqje mave e koalicionit Aleanca për Shqipërinë Evropiane, duhet administruar me kujdes të madh në kuptimin që fitoria të mos shkaktoj një dehje për ata që fituan, në këtë rast për Aleancën, dhe në mënyrë të veçantë për Partinë Socialiste dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, duhet administruar me kujdes kur them me qëllim që mesazhi që u mor nga shumica e shqiptarëve të mund të prodhoj politika të kujdesshme dhe reforma, thellimin e reformave, por duke patur nën kujdes efektet e këtyre reformave. Mister, keni përsëritur në pak fjali, fjalën kujdes, nuk e di se sa herë. Po. Ma shpjego, tamam. Tamam, unë mendoj, i ndruhem faktit që duke marrë një fitore të frikshme, kështu do ta cilësoja, dua që pushteti qendror dhe këshillat që do të krijohen, sepse ka një dominim tani edhe të pushtetit qendror, ka dhe një dominim të pushtetit vendor. Dhe kjo, duke mos patur një opozit e cila tregoi që mori rezultate të dobta dhe do të ketë një përfaqësim të dobët, kam frikë se do të ketë një dominim të atill dhe një vendimarrje jo gjithnjë të kontrolluar, e cila mund të çojë në politika unilaterale. Pra, autoritare? Po, nuk e përdor termin autoritar, por kam frikë se duke patur një majorancë të tillë, të madhe, nuk do merret në konsiderat mendimi alternativ në vendimarrje. Qartë. Kjo është dukur ndonjëherë në kuvendin e Shqipërisë deri tani, por me këtë rezultat kaq të madh, është ajo që rrezikohet më shumë për mendimin tim në të ardhmen përballë opinionit publik shqiptar, është qetësia dhe ekuilibri i vetë majorancës. Lela, në fakt kur e pyeta kryeministrin Himar, atje zhvilluam intervistën e kësaj fushate, nëse i trëmbej apo i druhej një rezultat i thellë siç disa parashikime kishin thënë, tha që kjo është një përgjegjësi edhe as më shumë se kaq, një përgjegjësi pra më e madhe. Tani të lexosh rezultatin e këtyre zgjedhjeve ose më saktë janë disa rezultate, nuk është vetëm një. Kemi si më thënë dy lista. Mua më kanë habitur këto zgjedhje, sepse nëse ndjek një linjë logjike dhe mundohesh ta përligjesh me logjikat që kanë ndodhur, ndonjëherë edhe ngjet. Mund të jetë edhe logjika e dobët e atij që ushtron logjikën. Por megjithatë unë dua të them atë që kam ndër mend. Dua të marr për të ilustruar shembullin tim, dua të marr rastin e Durrësit dhe të Elbasanit. Durrësi është qeverisur për dy mandate dhe u mori i treti nga Zoti Drako. Por gjithë mund të ndihmojë ndërkaq edhe me grafik të Durrësit dhe Elbasanit. Ndërsa Elbasani për tre mandate, jam i saktë, për tre mandate dhe hym në të katërtin me Zotin Sejdini. Ankesa e madhe, qarja e madhe e të dy zotërinjve ka qenë se është punuar, nuk ka patur ndihmë nga qeveria qendrore, e cila për 8 vite ka qenë e djathtë apo jo. Që do thotë që janë bërë pak gjëra. Tani nëse janë bërë pak gjëra në këto dy qytete dhe rezultati i kësaj here ka qenë më i thellë edhe se i herëve të tjerë, pra është thelluar pyetja ime, është ata paknajësia dhe të pabërat si takohen me këtë numrin e rritur dhe me përqindjen e shtuar. Ka një gjë që mua logjika nuk ma kap dhe më qon me një deduksion, më qon të them që ka pasur instrumenta të tjerë që janë futur
në lojë që e kanë prodhuar, e kanë gjeneruar këtë rezultat të shumë fishuar. Cilat janë ata? Opozita është duke e përmendur për ditë një pjesë të tyre. Dhe nuk e di, hajta diskutojmë për blerën e votës, ju thoni, atëherë meqense po hym... për instrumentat të nëntokës, po themi. Ja ku kemi, ja ku kemi Durrësin. Përdor një term të. Ja ku kemi Durrësin dhe fillojmë më pas të jap mundsinë edhe Hilës të japë një vlerësim përgjithshëm, po meqenëse na u futi konkretisht Lela në diskutim. Në Durrës, Partia Socialiste 28%, LSI 23%, Partia Demokratike 26%. Dhe të tjerat në vim. Ju e keni bërë bajraktar si e mirë ju tjerët. Jo, nuk kam baruar në mundin e vota. Është pa baruar, po flasim deri në këto moment. Pse LSI, IPD dhe ju tjerët? Jo, unë dua, jo, pritë. Eni, unë them që e rëndësishme për mua. Për mua, nëse duam të bëjmë një lexim politik votës, duhet shohim votat e kandidatëve për kryetar bashkie. Të mos ngatrohemi me, mund të ngatrohemi po doni, por unë në disa televizione, kur shfaqet diagrama e rezultateve, partia më e fituar është partia të tjerët, kur vjen puna tek këshillat bashkiak. Dhe tani kjo të tjerët është një çik vështirësisht e deshifrueshme. Okej, okay, atëherë propozoj që 1000 qoka, 1000 hatre lokale, 1000 misi, 1000 armisi, sigla e partisë dhe vullneti politik, unë them që bashkohen tek kandidatët. Kështu që unë atëherë do të flasim për votën e kandidatëve, si kanë dalë siglat për kandidatët UKAT-s, koalicionet. Ne kishim kandidat të drejtë për drejtë të përfaqësuar në aleancë. Kishim kandidat, se kishim kandidat e koalicionit. E kishim të përbashkët. Po, normal, do ai është kandidat. Prandaj po them se pamendja se ju kanë pyetur profesor. Ajo që jo, për ta pyetur nuk na kanë pyetur për bashkë, ata janë kandidatët e Edi Ramës. Se po na kishin pyetur, do kishim dhënë ndonjë mendim të dobishëm që do ishte shmangur ndonjë kandidaturë që dështoj, po nuk na pyetën. Do të thoshte, nëse e kuptova drejt, është që do të në dy subjektet e mëdha, ose edhe ata që kanë pas kandidat majoritar, gjithmonë është gar majoritare. Pastaj pjesa proporcionale takon subjekteve të tjera, të cilat do të kanë më tepër interes proporcional dhe brenda tyre, të gjithë subjektet e tjera kthehen në një lloj majoritari. Domethënë partitë të cilat s'kanë ekzistuar, s'kanë një peshë në elektorat, për shkak të përzgjedhjeve të këshilltarëve do me influencë në zona ndryshme, qoftë nga subjekte të tjera, arrin që jetë. Megjithatë, unë doja të bëj ndryshim të shkurtër duke i kërkuar leje kolegut tim që ndër arsyet pse u mor ky rezultat, ndofta zoti Leli përmendi disa, po ende pa i zbërthyer ato konkretisht nëse do kemi rast të zbërthejmë. Por unë mendoj që një nga arsyet kryesore pse majoranca fitoi me kaq numrat të mëdhenj është sepse përballë kishte një alternativë e cila akoma nuk është rikuperuar nga humbja që psoi para dy viteve. Në opinionin publik ende nuk kishte bindje se Partia Demokratike pas humbjeve nuk e ka rikuperuar vetën para opinionit publik. Dhe opinioni publik, jo, më fal. Pascal, po të analizosh Durrësin i bie që dhe demokratët kanë votuar për Vangjush Dakën. Po ja them unë, qendra votimi ku ka pas dominancë sepse ka një historik elektoral. Po mirë, mirë. Qendra votimi. Deformime. Si ka mundësi? Deformime lokale mund të ketë. Po flasim në kuadrin e përgjithshëm. Në kuadrin e përgjithshëm, Fatmir, më dëgjoj. Në kuadrin e përgjithshëm, sepse deformime lokale ka, simpati personale ka. Padyshim, këto i gjen me bollëk, por flas si fenomen. Pas 2013. Si fenomen, domethënë Partia Demokratike flas që është aktori kryesor i opozitës. Nuk arriti të krijoj bindje tek elektorati, ndonse, më falni, ndonse ka patur një kritik të jashtëzakonshme për politikat veçanta të qeverisë. Ne të dy duhet të disa gjëra drejt. E para janë bler vota. E dyta janë angazhuar bandit. Jam dakord. Kanë nxjerr bandit nga burgjet që kanë intimiduar dhe dhon kanë kërcënuar. Jam plotësisht dakord. Kanë rraur e kanë bër komisioner. Jam plotësisht dakord. Cilat padyshim janë faktorët kryesor? Padyshim që janë faktor. Po jo kryesor. Që janë faktor. Po jo kryesor. Padyshim që janë faktor në procesin. Edhe presidenti amerikan që qeverisin në mënyrë më virtuoze se këta politikanët tan lokal apo qendror, ju kërkojnë ndjes dy politikanë në studio, në mandatin e dytë bien. Vetëm këtu ndodhë që dikush rritë tre fishohet në mandatin e tretë dhe thotë s'ka mundur të bëjë gjë se kam qeni penguar. Dhe me gjitha të, dhe më thënë, prandaj mua gjatë, jam munduar të janë realizohet dhe është kam gjithë. Dashuria shinave në rast, faj. Dashuris për gjushi. Do të ndodhë të kundër, dhe në faj.
Nuk është vështirë analiza racionale e kësaj gjëje apo jo? Jo, më racionale, shikoj, nuk çfarë ka racionale këtu thot Lela? Nuk ka ndonjë gjë racionale në gjithë këtë histori. Është kultura e ulët demokratike e vendit, është sistemi klientelist, është sistemi fisnor. Janë që të gjitha bashkë që futen nga pak dhe bëjnë që të harim në këtë stat ku jemi. Me një vend pune merr 10 bota, me diku tjetër paguan lek, diku tjetër. Këto i njohin të dyja krahët e politikës, nuk është ndonjë gjë që ka dalë kohët e fundit. Ndërsa duke ardhur te këto zgjedhje, doja ta nisni aty ku e nisi dhe zoti Mediu. Opozita bëri gabim që nuk mori pjesë në reformën elektorale. Po paguan gabimet e saj sot. Domthonë e la pozitën që ta bënte reformën si deshte. Dhe sot Shënmëria, ku akoma nuk e kanë marrë vesh që ka ikur austriaku i luftës parë botërore, voton për Tiranën dhe Kamza është komunu vetë. Një kohë që ideja, unë të paktën për sa e njohë Tiranën, duhet të ishte që Kamza dhe Paskuqani duhet të ishin futur brenda Tiranës, duhet të ishin një po flas për këtë që kemi këtu. Nuk po flas për unë s'di ku bie Shënmëria, po më kanë thënë që ata nuk disa pleqë se kishin marrë vesh që kishte ikur austriaku i 14-të. Pra, e kam sinqerisht këtë që apo nuk Gjermani fund. Jo, që nuk ishin prishur me Bashkimin Sovjetik e mora vesh në Labinot. Kur kam vajtur si zëvendës ministër në festën e shtabit ishte një tunë te flamurin e ushtrisë kuqe. I thash jemi prishur me Bashkimin Sovjetik, se për Enver Hoxha nuk bëi fjalë që se kishte marrë që vesh që kishte dhëgur. Dhe tani Labinoti do votoi për Elbasanin. Toni nuk ka sens fare. Bën 3 orë me makinë, 2 orë me gomar që të zbresësh në Elbasan, ai do dhe kanë hequr pjesë të tjera të territorit. Është hequr Kamza e cila është pjesë organike e Tiranës. Tirana merr krahun e punës nga Kamza. Tirana është e lidhur me është ngjitur, nuk ka më shkëputje. Kamz Paskuqan janë Tiranë. Këto janë komuna më vete. Ndërsa ne kemi marrë Shënmërinë, nuk e di ku tjetër. Pra, këtu fillon gabimi i parë i opozitës që nuk mori pjesë në reformën territoriale dhe i la pushteti të bënte në dorë më të mirën që kishte. Pushteti është ndjellës, pushteti është atraksion, të çon aty ku ti ke dëshirë dhe bëri reformën territoriale që arritëm në këtë rezultat ku jemi. Për sa i përket taktikës elektorale dhe strategjisë së saj, është pak e vështirë të gjykosh. Kjo zakonisht është mbasi kalojnë disa kohë, duhen ja 6 muaj që të kthjellohesh. Por mendoj që kishte një lloj taktike të gabuar elektorale nga opozita. U fol me terma, neve e kemi diskutuar edhe këtu më parë, u fol me terma të cilat nuk ishin objekti këtyre zgjedhjeve, çka ja demontoi më një herë kundërshtari, dhe në një fushatë elektorale ku fjala zë fjalën ti nuk ke kohë të sqarohesh, ku opozita do t'i sqaronte që shikoj se un pasaj do bëj mocion, do rrëzoj këtë pushtet atje. E di ky popull që zgjedhje parakoshme këtu nuk ka. Kjo ishte defekti i dytë i saj. Dhe defekti i tretë, unë mendoj që ishte përçarja. Për shembull, unë e di nga Durrësi, nëse do ishte zoti Duka, fitoria të majtës ishte shumë e rrezikuar. Dhe vetë sondazhet të majtës e nxirin këtë, që ishte shumë e rrezikuar. Nuk preferuan të çonin zonin Grida Duma. Për çka, cila ishte arsyeja aty? Nuk e di. Ishte zoti Mediu mund ta thotë. Nuk mund ta trajtoj zoti Mediu, nuk mund takon mua ta trajtoj, është një diçka tjetër. Por për zgjedhja e kandidaturave ishte një diçka tjetër që ata i penalizoi dhe ishte pastaj lufta vetë brenda Partisë Demokratike. Le të themi të drejtën, Halim Kosova u la fare vetëm nga Partia Demokratike, për mos thënë që ka indikacione që figurat të saj kanë punuar që ai mos fitonte, jo se kishin që me Halim Kosovën. Nuk duan që Lulzim Basha të jetë lideri i të ardhmes. Duan ta bëjnë që të harxhoj energji, sepse mendojnë për të ardhmen e tyre politike. Është në ambicien e çdo politikani. E qartë. Zoti Mediu, do të thuash diçka në lidhje me kandidaturën për Durrësin? Jo, në lidhje me Durrësin, dua ta bëj edhe një herë të qartë që do të thonë sikur opozita mos kishte vendosur kandidat fare, ai prap do të ishte një rezultat do të thonë absurd, sikur mos kishte kandidat. Dhe unë po ju them ka shumë elementë që kanë çuar në atë rezultat. Në mënyrë të padiskutueshme që nuk besoj që qytetarët e Durrësit kanë ndjerë një kënaqësi të veçantë nga kryebashkiaku se ka bënë një punë të madhe. Por investimi financiar në fushatë, me blerjen e votës, intimidimi i votuesve, krijimi i probleme të tjera, të cilët tashmë janë kthyer në një lloj profesioni për një grup njerëzish, kanë çuar në atë rezultat. Pastaj unë mendoj që po të hym në analizë, është shumë e rëndësishme për të analizuar opozita sot, faktin që fushata duhet lidhej shumë më tepër me figurat që ishin kandidat për kryetar bashkie, te kualitetet e tyre. Sepse mendoj që nga pikpamja e kualitetit,
në masën më të madhe, kandidatë opozitës ishin më të mirë në gjykimin tim subjektiv se kandidatë e mazhorisë. Po të kishte qenë kandidati i propozuar zoti Duka, se pastaj përdorsin do ndalemi. Ne kemi bërë atë debat dhe unë kam thënë që do të ne atë propozimin e zotit Duka e bazuam mbi disa sondazhe që janë vërteta për të gjitha palët dhe të njohura. Por erdhi një moment ku diskutohet dhe ndoshta pretendimi se kush është imi është më i blefshëm se pretendimi për të fituar, që çoi domethënë te kandidatura, ju e mendoni sot, nëse do kishte qenë zoti Duka, do kishte ndryshuar për ta mbështetur, për ta mbështetur luksin opozita ta bënte këtë debat. E këtë debat. Jo, këtu jam me krahun tuaj unë. Domethënë, nuk e kishte luksin se arrin në këtë derëxhe që megjithatë po ju them që domethënë ne arritëm në bindjen që Grita Duma ishte një kandidaturë vërtet intelektuale, me një autoritet fuqishëm, qoftë në forcën e fjalës, por edhe në logjikën e menaxhimit, për qenë kryetare bashkisë Durrësit. Dhe zoti Duka ka qenë nga mbështetësit më të fuqishëm të zonjës Duma në të gjithë fushatën elektorale. Kjo është parë ka qenë për krahasaj. Dhe do t'ju them gjë tjetër. Po dëgjoj, zoti Duka para dy ditësh ka bërë një prononcim media. Ka thënë, edhe unë të kandidoja në kushtet që u zhvilluan zgjedhjet, absolutisht nuk isha për të fituar. Po cilat janë ato kushte që thot zoti Mediu? Menjëherë pas hapësirës, menjëherë pas hapësirës publicitare do vazhdojmë. Ja u them kush bën politika me nëse, sepse nëse do ishen në terren ato grupet që janë si të forta. Rikthehemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë të studios hapur në rrugë teleshikues, po bëjmë analizën e votës të rezultatit final, edhe pse nuk është zyrtarizuar ende, besoj se jemi të qartë që tashmë koalicioni i majtë ka marrë shumicën dhe koalicioni i djathtë ka psuar një disfat arsye të cilës po mundohemi të gjejmë tani. Atëherë, po flisnim për kushtet në cilat janë zhvilluar këto zgjedhje. Mund të sqaroni saktësisht? Do të këmbgul në një gjë. Për mua disfata është për pamundësinë e shoqërisë shqiptare të ketë zgjedhje lira dhe të ndershme. Dhe po abstrahoj nga gjykimi im politik, po marr vetëm referencat e OSBE-u deri te faktori ndërkombëtar. Ambasadorja e BE-s shkon në Vlorë për të kontrolluar qendrën e votimit. 15-30 trima të ndarë në 2 anë e 15 veta i bllokojnë rrugën për të hyrë në qendrën e votimit me pretendimin që duhet ta kontrollonin. Dhe kur i kërkoj se kush jeni ju, i thotë që ne jemi vëzhgues. Dhe po të shikoj se kush ishin vëzhgues, ishte të merri madh, domethënë po të hyen analizën aty të letrave të Ministrisë Brendshme. Nuk lejonin, vëzhguesi duhet të rrinte brenda, rrinin 15 përpara. Dhe kur e kanë bër me ambasadorin e BE-s apo me përfaqësuesin me ambasadorin amerikan apo përfaqësuesin e OSBE Odirit, sa merr mendje se kanë bërë me njerëz të tjerë? Dhe po e njëjta situatë ka ndodhur në shumë zona, sepse kjo ishte këtu afër, pati interes të shtuar për shkak debatit paraprak, por këto janë çështjet që ti faktohet. Unë po ju marr një rast. 2001 ka qenë një situatë shumë problematike për ne për zgjedhjet lira të ndershme. Dhe kur kam qenë me zotin Berisha në Paskalin Duka që ministri jashtëm atko, në kur kemi vajtur te kemi takuar drejtorin për zgjerim zotin Pribe, gati sa s'na përzuri, do të thonë kur ne ngritëm pretendim që zgjedhjet kishin probleme. Ama tha, në qoftë se ju do provoni me fakte që kanë ndodhur këto që thoni ju, atëherë komisioni do të marrë një qendrim raport me Shqipërinë. Dhe ne arritëm në atë kohë bashkë me OSBE Odirin të faktonin problematika dhe pati një rezolutë Parlamentit Evropian për shkak të zhvillimit të zgjedhjeve. Ju po thoni që keni mundësi të faktoni edhe tani. Po patjetër që të gjitha këto janë pjesë procesi tani që duhen faktuar, dhe nëse opozita nuk e bën këtë faktim, do është një lloj vetvrasje për opozitën, por edhe për shoqërinë shqiptare për zgjedhjet. Është edhe për Partinë Socialiste, nëse është interesuar. Publikisht nuk është faktuar, apo të paktën në media është folur për këtë, por po faktoni ju, ja po them unë merrin me fakte. Ose ambasadori amerikan, ambasadori e BE-s, ambasadori ku diun i Suedis deklaruan që duhet frenuar shiblerja e votës, dakor? Mëtej, deklaruan që patjetër procesi dekriminalizimit shumë i rëndësishëm për politikën dhe partitë politike nuk duhet kandidojnë njerëz me background kriminal. Gjë që nuk u dëgjua. As e para, as e dyta. Raporti paraprak i OSBE Odirit ka përmendur blerjen e votës, intimidimin e votuesve, prezencën e aktivistëve përballë qendrave të votimit, të faktuara dhe OSBE Odiri nuk flet me dëshirën thjesht në analizën politike. Po ju them kanë dhe fotografi, kanë dhe analizë, domthonë filmike të gjitha sa çka ka ndodhur. Pra janë të gjitha këto, ne duhet patjetër, jo thjesht interes opozitës. Atëherë kjo është votë e vjedhur që ta kuptojmë për juve. Kjo votë është një votë e vjedhur, është një votë e blerë, është një votë që është marrë në presion, është një votë e cila është marrë me dhunë. Unë nuk po hyj në analizë që them që shiko, po të mos kishte ndodhur ajo, Grita do të fitonte apo Ardian Turku do të fitonte. Jo, se bëhet e vështirë interpretimi i shifrave. Me këtë lloj akuzë bëhet i pamundur që të analizojë masën se deri ku. Por po ja them edhe një herë, në qoftë se në Durrës, edhe në Elbasan, opozita nuk do të kishte pasur kandidat, ai rezultat nuk do të dilte.
po të ishin zgjedhur lira të ndershme. Sepse nuk mundet sipas analizës elektorale, atje ku votuesit kanë qenë historikisht djathtas, të ketë një përgjysmim për mos të më shumë se grafikun e Durrësit për të parë diferencën për ta komentuar. Profesor Milo? Me që po e filloj me Durrësin, ose e morëm si model Durrësin, unë mendoj që në Durrës u ballafaquan dy kandidatura me dy profile të ndryshme. Një profil... Po qa profili ka Gjushi? Po të lutem të ashi, me lerë të shfaqë mendimin ti, pasaj ma ku në shtotë. Dy profile të ndryshme, një profil me menagerial, me përvoj, i cili përritë së vërtetës nuk e prisja, mua më impresionoj kur ka paraqitur projektin e ti për Durrësin në mitingun e fundit elektoral. Ishte një prezentim i shkëlqyer për mendimin tim. Në projekt, flasë. I vitit 2030, madje. Unë u impresionova nga prezentimi i projektit të ti. Ndërkoj që është menager Dako. Ndërkoj që për balë Dakos u vendos një intelektuale dhe një studiuse dhe një politikanë e re më shumë e kabinetit, elit, po jo menagjere dhe jo aqë shumë e njohur me terenin e Durrësit. Pra, ajo kishte këtë mangësi, kishte elokuencën, kishte argumentin intelektual, kishte paraqitjen, por nuk e bindi elektoratin e Durrësit me projektin e saj konkret, nëse ajo dhe partia që e mbështeste, do t'ishte e aftë që përball një menaxheri si Dako të mund të paraqiste një alternativë më tjetër. Unë mendoj që këtu ishte defekti i parë. Pra, profili kandidatëve. Profili kandidatëve. Jo se ishte e dobët, më kuptonë, për kundrazi, nga shumë pikpamja ishte shumë lartë, sidomos nga pikpamja intelektuale. Por nga pikpamja menagjeriale, nuk arriti të krijoj bindjen për mua. E dyta, mos të harrojmë efektet e reformës elektorale. Kanë qenë të jashtëzakonshme, shumë pak njerëz qëndrojnë në këtë rikonfiguracion të ri administrativo-territorial. Po, komunat që janë shtuar Durrësit, profesor, janë komunat djathta, dhe zotit Dako e pohoj këtë, që komunat që ishtë të e zonës të Durrësit, janë komunat djathta, dhe si interpretojnë të gjë, si ka mund si kjo vot? Ja po të themun, të gjitha partit, sidomos partit e vogla, kanë humbur shumë në komunat dhe në fshatra, sepse të komunat ra interesi për zgjedhjet për përfaqësues të tjerë. Dhe ata shpresën e tyre e përqendruan tek të mëdhenjtë. Sepse këtu kanë kapërcyer Ilberin, kanë kapërcyer, më fal, një kamp që nuk e kanë votuar tradicionalisht. Të përdorim fjalën fermerët, se përdoren dhe sinonime të tjera, por që nuk janë moderne dhe të kohës. Fermerët shqiptar në varfërinë e tyre u treguan shumë pragmatist. Shkuan me më të fortin, duke shpresuar se nga më i fortit do marrin në një lëmosh, do marrin diçka. Ja ku e kemi më në fund Durrësin, 55.972 Dako dhe Grita Duma 22.262. Pra, kemi një diferencë, gati 13.000 vota, 14.000 vota. Nuk janë pak, nuk janë pak. Po jo, se nështë pak, se e kishtën, Vanjushi kishtën që do fitoj me 12.000 vota, ore. Jo, Zoti Rama thani, që se e umbet me 2.899... Do të ribëjmë zgjedhjet. Po ju të Rama, Vanjushi menager tha që unë do fitoj me mbi 12.000 vota. 12.000 vota e si. E te kaloi planin. Si në kone partijës punës e bëri 120%, e bëri 13%. E bëri 13.000. Ta shti, unë përja them, Pascal, nuk ka analizë politike dhe elektorale që të thua shti që fermeri për lëmosh shkojt e Vanjush Dakua.
ai mori lëmoshën për të shkuar te Vanjush Dako për fatin e keq. Jo, nuk mund ta them. Ja, po ja them unë që fat mirë, ju kishit pretendime që ta fitoni Durrësin. Ju kishit element. Ju kishit element fuqishëm që ju çonin fitore, nëse do ishte Miku im Duka edhe si kandidat edhe sondazhet. Atëherë ju e njihni terrenin mirë. Edhe sondazhet më pa besueshme. E kanë pasur aty aty në balancë. Atë sondazhet të dyja palë. Mirë, po atëherë çfarë ndryshoi këtu? Ja ta them Pascal, në në Shkodër, Voltana Ademi mendoi 70% raport ku diun me, e kishte të sigurt. Në Durrës kanë qenë aty aty të gjitha sondazhet, kushdo që ti bënte. Dakor? Këtu ndodh më keq se sa në Shkodër. Po do kërë çfarë ndryshoi, cili ishte? Po ja, po ja u them edhe njëherë se çfarë ndryshoi. E fakton do. Kanë ndryshuar, po atë po do përpiqen ta faktojmë sa të mundemi, por unë mendoj që ti dhe unë e dim se çka ka ndodhur, më mirë se të tjerët, se kemi qenë pjesë aktive në fushat. Dhe do të thënë, ore, po të flasë, unë jam dakord me disa argumente tuaja. Partia Republikane sot është më mirë se në vitin 2013. Po kjo mua nuk më jep as pak kënaqësi. Për një arsye të thjeshtë, sepse nuk ka zgjedhje në 2017 në kështu me radhë. Në qoftë se Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, Edi Rama dhe Lulzim Basha nuk do të ulen së bashku për të analizuar këtë situatë problematike që ka vendi, vetëm do të tolerojnë të keqen që të zërë gjithmonë e më tepër për rënjë dhe të shkatrojë të gjithë nga pikpamja morale edhe nga pikpamja politike të gjithë sistemin shqiptar. Ta fillojmë nga ajo që edhe ti s'po e prek, që duhet është kryefjala në qoftë se duam të rregullojmë sistemin. Duhet ndryshojmë kodin, duhet ndryshojmë sistemin. Është më shumë se ka. Jo, jo, të lutem, aty rënjët e skeqës aty fillojnë. Të lutem, të lutem, ti e di shumë mirë. E keqja është prezente kryqëm pas. Ti e di shumë mirë, numërimi i votave, pse u oj dorë nga numërimi elektronik? Pse nuk po këmëngullet ku është burimi financimit të partive politike që nuk ka transparentës? Kjo i të kënë të ardhme, zë dhe plasë në emisione fundit, në pjesë në fundit emisionit, transformimi votës, transformimi votës, është i të mërshëm, jo vedhëm të majoritari, por sidomos të proporcionali. Për mua, ti më të ordinë. Sidomos të proporcionali. Dhe unë mendoj, kjo është një këmban alarmi që vota nuk shkon si pas vullnetit qytetarëve. Por si pas interesave meskine, deri kriminale, sot. Pra ju po thoni që në Durrës është bler. Jo në Durrës po flasin në pjesë të madhe teritorit. Po është bler. Ju përmendë, po është bler, janë intimiduar, ka shumë fakte cila do t'i bëjmë prezente, do dhe në gjithë zonat. Unë të pakten, do dhe në këte e kam, dëshmit, pardie kam qenë me Zotin Duka, edhe me i pjesë stafit, Zonjës Duma, dhe janë dëshmit të këtyre njerëzve. Po më patën gënjur, po ju gënjej. Po deklarata Zotit Duka është publike, dhe unë nuk besoj që Zotit Duka është nga ata që fletë gjëra që donë në publik të pak të njifet si njëri që ka të integritet në fjales, dhe thot atë që beson dhe atë që njef. Dhe unë i eci asaj fjale. Është e rëndësishme për të vërtetuar. Por atë që të vërtetuar e kam dëshmit timen, kam qenë vetë në fushat. Për një muaj, do dhe në gjithë Shqiprin, dhe më specifikisht në disa zona, dhe kam qenë i angazhuar për shkak të situatës rëndë në bashkinë e Borës, dhe di se çka ka ndodhur. Fatmir, flasim, më lejo dhe mua të replikoj. Flasim për një dy parti, ti ke patur brenda numërues në grupet e numërimit. Dhe ti ke dëshmi të drejtë për drejta që në grupet e numërimit tyja dhe opozitës nuk është vjetër gjë. Ndërkohë që un kam të dhëna, duke qenë se jam parti e papërfaqësuar në numërimin e votave dhe kam të dhëna që më janë vjedhur vota edhe në tavolinë. Kurse tik, i ke pas njerëzit e tu dhe opozita i kanë patë në tavolin dhe nuk besoj që njerëzit e tu të kënë lejuar që të vidhen votat. E keni pasur trenin shumë të gjatë ju, me agalar. Po, unë nuk flasë, unë mora një rezultat gati dy fishin e 2013, dhe duhet jemi knaqur në raport me përzgjedhjet. E mora, janë faktet. Në tonë, kurse, ajo që më shqetëson mua dhe që jam dhe akord me ty, nuk është tashmë në këto zgjedhje, vjedhja e votës në tavolin. Ajo ka qenë minimale ose minimizuar, sepse ishin dhe kamerat që janë të lidhura drejt për së drejti me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, dhe në qofë se identifikohet që një numërus, ajsa mund të shihet, po kamera bën efekt, ka efekt në vetë, ju keni pat numërusit, ne s'kemi pat gjë. Por, shqecime mi madhë për mua dhe që jam dhe akord me ty, është blerja e votës para se të venë qytetarët të votojnë në kutinë e votimit. Ky është shqecimi madhë. Dhe që ti dhe unë e kemi identifikuar me 10 herë në teren. Mua më ka lëvizur vota. Me 10 herë, të radhë e keni fjallin apo? Po, edhe këtë radhë. Të radhë, në këtë zhjene. Po, në vinë njerëzit.
Un kam parë, më ka arë një riu që ka, më ka treguar celularin, që ka fotografuar të gjitha kartët e identitetit. Po kush ka blerë më shumë, Zani? Kjo pyetje është pak ironike. Po kush i ka blerë? E majta, e jata, kush i blerë? Organet e specializuarët të jetojnë, të gjejnë, të bëjnë. Pushteti do në tenton të korruptoj, pushteti absolut është korupcion absolut. Pushteti tenton të korruptoj, se opozita s'ka është korruptoj. Po një fenomen tjetër, po të fortët që na dolin për sëri këtu, ne bëjmë fjalë dhe kërkojmë dekriminalizim për parlamentin, kërkuam dekriminalizim për kandidatët për kryetarë, po nuk kërkuam dekriminalizim për këshiltarët. Ku ja unë po të siguroj, kam një numër emrash faktesh që në këshillat që janë zgjedhur, do të hyjnë një numër i madhë njerëzisht me mantelin e këshiltarit bashkiak që kanë një prapavi kriminale dhe shumë të korruptuar. Dhe që janë të fortët, tani, në këshillat bashkiake, do jenë shumë erë më të shumë në numër se ata që keni në parlament. Si mund t'ishte ndryshe për ta filluar aty ku profesori e la? Gazeta Austriake Der Standard kishtë një shkrim, sot nuk e di, nështë të gjithë e keni ledzuar, shqetsuese, është një media e një vendi serios, një media serios e një vendi serios, që fletë për, me titullin e madhë, krye bashkiak kriminel në opozita në kriz. Kjo ishte titulli artikullit. Që të regon se e ka kaluar gardin ton kjo zhurma për të inkriminuarit që tashmë edhe në odheqin, dhe si mund t'ishte ndryshen ato që përmeni profesori për antarët e këshillave bashkiake që kanë të mantelin e të inkriminuarve, kur disa kryetarë bashkishë, ose si, a mund të imaginojmë ndryshe antorajin, shpurën e këtyre njerëzve, përvecë të tilë, dhe reziku i madhë është që nga 92-shi e këtej, askush nuk mund të mohoj, se ka patur implikime të krimit me politikën, ose po themi përdorje të botës krimit nga politika. Por, tani kemi kaluar në atë stadin tjetër, kur krimi po legjitimohet në politikë, dhe kjo është ubëbuja e madhe, po themi, kjo është fundi i fundit. Kemi dy politikanë në studio të cilët po denoncojnë një palzjedhje shumë problematike, dhe nuk dim kuj po ja denoncojnë dhe kuj po ja ankohen, sepse në fund fare, ne këtu duhet dëgjonim një denoncim sbrënd shmispari. Pra, e kam fjallën, zoti Milo në koalicionin e majt, pranë partijës, lokomotivë të tijën dhe gjithashtu edhe përgjësit që ka partijë demokratike. Unë denoncimin e bëj si një fenomen të karakterit përgjithshëm që nuk ka të bëj me një apo dy parti. Mund të ketë dhe ka tek 2-3 partit kryesore, apo 4, se ato janë më të fuqishme, ato kanë para për të blerë vota në mënyrë masive. Sikurse, blejnë edhe individ të caktuar, të cilët kanë burime të pa identifikuara financiare. Nërkoj që të leshku se të ndjeki, kam një koment, po, doja për fjallën Zoti Mediu, kam një koment të një të leshku si në faqin tonë Facebooku, të një Vasilis të doja hapur, dhe ndoshtë të doja një batut nga Hila, sepse është një koment që i takon Vlorës, të fakt dhe Hila së fund më është shumë pram Vlorës, po edhe i njefë si qytet, apo jo? Kemi folur gjatë në këto emisione për Vlorën, aq më shumë. Thotë, përshëndetje zonja Vasilia, ka mundësi të pyes një pak për Vlorën, ka një çuditë madhe në këto zgjedhje, sepse gjatë numërimit dilin më shumë vota se votues. Si ka mundësi, asnjë nuk foli për këtë. Pastaj, pas 18 vjetër, sa do e majtë të jetë Vlora, nuk mendoni se është shumë e fryrë 17.000 vota tepër? Flitë për një 13.000 vota, në falë, Hila, po të ndërpresë. Flitë për një 13.000 vota, me sa kam gjuar, janë informacionet pa konfirmuara ende, po flitët për 13.000 vota më shumë se sa numëri i votuazë. Po është diçka që pëndishet, nuk është ende e konfirmuar. Po me telefonata, me burime dytësore, nuk vëdorë në zjarë. 13.000 vota është një shifër shumë e madhe, në parimisht. Po, gjurudëm. Për të një për pak logikën e profesorit Milos, përsa i përket kriminalizimit edhe si në kandidatet për këshilla dhe në kandidatet për
kryetar bashkie. Unë mendoj që të paktën këtë kredo duhet i japim opozitës kësaj radhe, që të paktën morin qëndrim të qartë në raport me kandidat për kryetar bashkie. E dëgjoj atë vërejtje që prunë ndërkombëtarët biles bëri veprime edhe në kosto elektorale në momentet të vështira zgjedhore, siç ishte rasti i Kulcyrës apo raste të tjera. Kurse kundërta ndodhi me mazhorancën, e cila veproi në kundërshtim të hapur me rekomandimet e faktorit ndërkombëtar, dhe po ju them kanë qenë rekomandime me emra konkret. Nuk kanë qenë rekomandime të përgjithshme që verifikonit, me çështje të verifikuara, cilët kandiduan. Dhe do të thonë, opozita, kurbinin e ka pas domen të vetin po plas politik, nuk kandidoi, nuk u lejuat kandidonte nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nga kolegje të tjerë, që është njësoj si në kohën e monizmit, shkosh edhe të kandidosh pa kandidat. Në kandidati të rregjur thoshë pse ka të ndërë, nuk kemi bindin që ka të ndërëgjën kandidati. Ndërëgjëja është një akt vullnetar, ti do të kandidosh, do të kandidosh. Po vazhdojnë qikë më tej, unë i kam thënë fakt Zotit Basha, po ndoshe ishte bon, do të njavë në fundit, që gjëja me mirë që duhet kishte bërë opozita, ishte që atje ku kandidonin njerëz të inkriminuar, opozita nuk duhet të legjitimon të procesin duke pasur kandidat për balë. Do ishte shumë herë më mirë mos kishte kandidat duke thënë qartësisht që ne nuk legjitimojmë do në përmjet një procesi zgjedhor, do në kandidaturat cilat kanë probleme si pas të gjitha dënave gjithë. Cire të përnojë, Zotit Basha, këtë gjithë? Po, ndoshta ishte vonë dhe është e vështirë që ti pas një periude kure ke angazhuar kandidatin, për balë kandidatit tjetër, do thënë ti tu është tërhiqun pas gjitha të angazhimi që ka bërë marrëdhënie me qytetarët, e për më tepër, mendojë në njërë që do fitohet, po këtu është dhe naiviteti në njërë, që të mendojë fitosh me atë që ishë inkriminuar është një betej, do thënë, kaq e vështirë dhe pa mundur sa nuk ka ndodhur në vende tjera, jo më në Shqipëri. Me gjitha të mendoj që do të në unisëm edhe nga fakti sepse edhe këtu po të bënim, prap do ishim përbal një akuzë që shko opozita po e gdi që të umbasi po të rrgjët, se gjitha kanë plus minus edhe veta. Një projekt pilot të tjil e parët me Kulcyrën? Po e bëm, edhe unë mendoj që u bërë shumirë. Në momentin kur ai kandidat nuk pranoj si pas të paktën diskutimit që kam pas me Zotin Basha, që të merë të shenjat e gishtrive për shkakt informacion e kishim, atër Zotin Basha tha ne kemi një pakt që çdo kandidat në qofse do kërkohet shenjat e gishtrive duhet i nështrohet kësaj prove, se pranoj, tha, ky nuk është më kandidati ynë. Do dhe ne deklaroj dhe bëri veprimin. Po ashtu kanë qenë kandidat tjerë, po ja them të cilët kanë qenë parashikuar për të kandiduar, në momentin kur faktori ndërkombëtar, erdhi dhe deklaroj disa qëndrime për kandidat të caktuar, atëherë Partia Demokratike dhe koalicioni mori qëndrimin për mos të kandiduar, gjë që nuk ndodhi me krahun tjetër. Dhe unë mendoj që kjo është padyshim shqetësuese. Ideja për të fituar me çdo kush është problemi i madh. Do në një herë ka këtu në politikën shqiptare që thonë më mirë një fitore turshme se sa një humbje me nderë. Ajo fitore turshme ka disa kosto tjera më mbrapa që nuk janë vetëm partisë politike, por janë në gjithë shoqëtisë shqiptare. Do të milë ose një ose edhe i politikës jashme, ju sigurisht e keni lexuar edhe deklaratën ambasadorit Amerikan, faqen e ti në Facebook, unë e cilsova e kemi diskutuar dhe këtu një ndër deklaratë më të forta 25 viteve të fundit, apo jo? Ambasadori Amerikan nuk ju drejtua më partive politike se nuk e dëgjoni, ju drejtua popullit shqiptar. Mos ta përgjësoj me një, jo partive politike se ne e dëgjuam. Tani, kjo qështja e dekriminalizimit politikës në radhë parë, po bëhet më duket si një lojë e kongulleshkave. Kusht t'ja lërë njëri tjetrit në derë. Përgjësia është e gjithëve. Është e gjithëve, sidomos e parlamentit, që ka marrë për si për një mision për të kryer dekriminalizimin e vetës vetë në atë parë, dhe që aty të shtrihet në gjithë sistemin politik, gjyqësorit, në administratë publike, e tjera e tjera. Unë mendoj që këtu ka patur dhe ka interesa pragmatiste, dhe akoma dy partite mëdha politike, dhe jo vetëm ato, po edhe 2, 3, 4 të tjera, shkojnë me parimin e të fortit. Dhe i forti, jo do mëzdoshmërisht është kriminel. Apo jo? Po, këta të fortët e provincës, që marin vota, që ushtrojnë dhunë verbale, që kontrollojnë dhe kërcënojnë njerëzit, këta duhet të quhen të inkriminuar. Sepse dhunimi i vullnetit të lirë të shqiptarve, për mes kërcenimit, për mes rrahjes, për mes dhunimit, ose... Më falë, kjo ka të bëjtë shumë. Po mirë, po si të ndalojmë. Po pra, problemi është i kemi në parlament, i kemi në bashki,
që ta ndalojmë këtë gjë, po 6 nuk kishim mundësi. Që ta ndalojmë këtë gjë duhet të ndërgjigjësojnë partitë politike që edhe nëse del diçka që përflitet një njeri, s'duhet ta vendosin në lista. S'duhet. Mos u ndërgjegjësuan se mfal me certifikat, me certifikat, si quhet ajo që merret në Ministrinë e Drejtësisë. E kërkuam me prova atë, jo vetëm me certifikat. Po dakor, po nuk kishin ata kandidat që janë përfolur nga Partia Socialiste si kandidat që edhe fituan. Dëshmin e penalitetit e kanë pasur. E kanë patur, e kanë patur, por edhe atyre nuk ju kërkua të merrin shenjat e gjishtrime. Erdhën dokumenta pra Paskal. Po jo, më erdhën dokumentat nga Italia, nga ishin të përfolur e të akuzuar. Paskal, nuk u pranua. Nuk doli gjë. Se të të akuzoj tjetër pa të dënuar. Paskal, në qofse do që të akuzoj, ka qenë dy diferenca përsa i përket ligjit dekriminalizimit që u përcoll si propozime opozitës. Njëra ishte që duhet të futeshim dhe në kuadrin politik për të konsideruar, do të gjithë debatin politik për të ndëshkuar, do të dhe politikan në pikpamje ta kthejmë në luftë politike dhe vim blerë reale për kandidatët për kryetar bashkie. Dhe në momentin dytë ishte që Partia Socialiste nuk pranoi shenjat e gishtrinjve, biles që se kujtohet, Zoti Balla doli dha, si mund t'i themun Alim Kosovës, ta që edhe për bërë edhe në qikë humor me atë, që t'japi shenjat e gishtrinjve tjere, tjere me radhë. Ne kërkuam që t'kishe një proces verifikimi, sepse donë, natyrisht e dim se si ka qenë problemi, edhe i dëshmive, edhe i problemi dhe i ngjarjeve, për ta zbarë deri në fund. Nuk pati vullnet. Kur nuk mbaroi ky vullnet politik në parlament ose nuk u zgjidh, atëherë faktori ndërkombëtar me dhënat që kishte u adresua drejt për drejt e partitë kryesore përkatëse. Duke filtruar kandidatët. Biles, që fëse kujtohet, ambasadori e BE-s tha që unë do dalin deklarat të deklaroj se kush janë emrat, gjë që nuk ndodhi. Dhe arsyet duhet i shpjegoj ambasadori pse nuk e bëri, por mëtej ambasadori amerikan pasi mbaroi kjo fazë e debatit, do të thënë që nuk duhet i ose kërkesës, dolin publik dhe tha, mos votoni kandidatë inkriminuar. Pra, o që dorë nuk ju drejtua më partive, po drejtua publiku. Një support, një analize mediatike që është bërë për disa emra, kanë dhe një support, do dhe në të analizë të kësaj birnit, duket se që ishte, dhe kanë dalë në mbështetje të gjithë analizës që ishte bërë edhe për emrat konkret, se në takon mua që ty, sepse nuk jam as prokuror, as gjykatës, po përflasë thjesht në aspektin politik. Dhe ne e bëm në kërcyr pa kandidatë. E thamë, në kurbin pa kandidat për shkak të absurditetit. Ishin njësoj simonizm. Në kurbin, aji që sot është kryetari bashkis, është me 23% votave. Unë jam dakord me juve. Kalojmë një hapësirë tjetër publicitare dhe në pjesën e fundit të emisionit do të analizojmë votën e Tiranës si një reflektor i madh për gjithë Shqipërinë. Rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit, jemi në transmetim të drejtë për drejtë nderuar teleshikues, jemi me analizën e votës, janë shumë teleshikuesit që po na shkruajnë në faqen tonë Facebookut, ka një veçori në fakt që na shkruajnë më tepër në inbox sesa në murin e shkrimit, nuk e di pse ndjej një lloj ndrojtje për të shkruar hapur mesazhet në lidhje me zgjedhjet, ndoshta për faktin se shumica prej jush janë duke denoncuar episode që ka parë, dëgjuar apo përjetuar në qendra të votimit. Po shikoj edhe jeni dakord me ne? Na mbështesin? Për fat keq po. Na mbështesin. Për fat keq po, evidentojnë blerjet e votës. Ata e dinë më mirë ngjarje, se kushdo. Po, po, tentativa për blerjet e votës, ngjarje të tilla, intimidime etj. Nuk ka mbaruar, manipulimi nuk ka mbaruar. A do t'i japë një fakt tjetër konkret? Para 3 ditësh LSI-a del edhe thotë që kemi verifikuar si pas dënave tona që në vorë kanë votuar votus që nuk jetojnë në Shqipëri. Dhe kur pyeten se si e keni vërtetuar, thotë e kemi nga sistemi Teams. Ta shti, budaliku në njërë nuk ka brirë, por po ju theme një gjithë tjetër, që ndodhë? Që të vërtetosh se kush ka votuar, se kush s'ka votuar, është lista e tyre njërëzve që kanë votuar që janë tek kutia e materialeve të votimit, e cila është një kutim vete, e mbyllur dhe e vullosur, që nuk ka drejt të hapi asë njëri. Dhe ose ti e ke bërë vetë këtë proces, me karta falso identiteti dhe e di, dhe do të apërdosh si kazus për të jetërsuar rezultatin të tavolin, ose po jetë një shashk. Dhe di është tentuar që të hapen kutit e materialet votimit dhe të filmohen listat e votimit në vorë, të fotografohen vetëm e vetëm për t'i dhënë një alibi qëndrimit në pashë. Dhe vazhdojnë e keni për t'a parë, ka për të vazhduar tendenca për t'a marë, do dhëmë fitore në tavolin me vendime absurde. Si mund shkodet hapen ato materiale pa një vendin nga këshëzaj? Para 3 ditë është dollën përfajsuës të LSI-së dhe thanë,
që ne kemi të dhëna që kanë votuar njerëz të cilët nuk kanë qenë në Shqipëri. Pra do të thotë që janë futur flet votimi me karta identitetit persona cilë nuk kanë qenë prezent. Atëherë, për... Ta mbaroj, mbas kësaj që ta vërtetosh këtë, duhet pa tjetër që të kesh listën e votuzve, që të dish se kush ka votuar, ose ti vetë ke qenë pjesë e manipulimit procesit me këtë lloj mënyre. Zotë Mediu, okay, do të qëndrojmë më pas, do na duhet të qëndrojmë edhe gjatë në vore, edhe në ditën vazhdim për të bërë analizën, për të parë se si do të përfundojë procesi atje. Por doja të lexoja një letër që ambasadori amerikan i ka dërguar zotit Kosova, që në fakt rrin në të gjithë bisedën tonë, kjo letër, dhe ndër të tjera thotë zoti Donald Lu, drejtuar pra edhe njëherë doktor Kosovës, kandidatit kryesor të koalicionit të djathtë Bashkinë e Tiranës. Doja të dërgoja këtë letër për t'ju përgëzuar për fushatën pozitive për Bashkinë e Tiranës dhe të përqendruar në problematika. Ambasada jon ka folur shpesh në muajt e fundit rreth politikanëve të korruptuar dhe kriminal që janë përfshirë në blerje vote, shantazhim dhe manipulim të institucioneve demokratike. Në kontrast me këtë, ne pam që ju ishit personalisht i angazhuar në një proces të ndershëm e të hapur, ju folët për çështje që shqetësojnë votuesit e Tiranës. Ne mendojmë se fushata juaj ishte një shenjë për qytetarët shqiptarë se sistemi i tyre politik po maturohet. Ne të falenderojmë për përpjekjet tuaja për të përmirësuar vendin. Në veçantë ne vlerësojmë punën tuaj të jashtëzakonshme si ministri i shëndetësisë, mezi presë të bisedojmë me ju për këtë çështje në një të ardhme të afërt. E interpretojmë? Mendoj që Donald Lu ka qenë ndër ambasadorët më simpatik në fakt të Shtetit Bashkuar të Amerikës, kam ditur të mbajë një farë diskrecioni në praninë e tij publike, duke bërë që ndërhyrjet e tij në opinionin publik të kenë peshë. Me thënë të drejtën, do doja... Edhe të letër ka një mesazh. Absolutisht. Në rresht, apo. Kundër gjithë atyre që u quan kundër Zotit Kosova, asaj fushatës me gjuajtje në mbretës që u bën nga pala kundërshtare, ky është një mesazh të paktën për gjitha palet politike që kur tjetri sillet si zotrit, ti nuk ke pse bie në batakun e politikës shqiptare. Dhe Zoti Kosova u tregua me të vërtet një njeri dinjitos ashtu siç është në jetën e përditshme. Në fakt, një peng personalisht kam ndaj ambasadorëve prezant këtu, sepse do doja që të kishim emrat e këtyre njerëzve, ne i dim, po do doja që të kishim emrat e këtyre njerëzve të inkriminuar, sepse në fakt, duke folur si popull, është kriminale që të shohësh, nuk e di se si një kryetar partie mund të kandidoj një emër të inkriminuar, dhe nuk mendon ndërkohë për atë prindin e asaj vajzës që është trafikuar ose për atë prindin e atij fëmijës që është droguar nga ky trafikant që ti e vendos kryetar bashkie ose kryetar komune. Kjo është shumë e rëndë dhe do të ishte në fakt shumë e udhës që të na kishin ndihmuar duke dhënë emrat e tyre, duke qenë se kanë dhe imunitet diplomatik. Nuk e bën, mbetet që ta bëjnë në të ardhmen sepse ne si që tregojnë faktet, jemi ende një demokraci shumë e brisht dhe shumë eklektike dhe do më thëmë pushteti akoma Lela? Ka... Lela, po për më duke si kur barove. Me gjitha të më duke si kur barove, Lela. Dhe të dhe kolegu, s'ka do bërë. Ok, jo, tam... Jo, edhe unë të doja të marron dhe po... Jo, tam marron. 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 Në anglisht apo në shqip si të doni, po doni, duke pas parasysh... Në shqip si do na duhet ta përkthejmë. Duke pas parasysh skenat shumë të shëmtuara në vorë, kur ne erdhëm atje dje, është remarkable që kandidati juaj fitoj në fund. Kam parë dhe prononcimin ose Beodir dhe ambasadores Glover, e cila cilësoj pikërisht intimidimet nga aktiviste partive. Dhe në të gjitha, ke edhe mesajet, e të gjitha që ka vinë më mbrava, kanë bëjnë nga një njofje të realitetit zgjedhor në Shqipëri. Ky ishte përgjus, ishte përfaqësuesi në institucionin ndërkombëtar, se na duhet kjo se ndryshe le të themi përfaqësuesi i lartë një ambasadë përfaqësuesi për këshërimin. Përfaqësues ndërkombëtar, jo, jo, edhe ta çertifikoj për pa shumë ndodha në është çështja është kjo që ajo që dua të them në fund fare është kjo. Të gjithë ky shqetësim ndërkombëtar nuk vjen a priori për shkak të pëlqimit ose mospëlqimit të njërës palë dhe palës tjetër. Dhe ne shpesh kemi lozur me këtë, do dhe nore, ky ambasador në do, ky së në do, ky... Ata kanë një shqetësim që ka të bëjë me zhvillimin demokratike në Shqipëri. Shqipëria është vënd antar i NATO-s, është vënd kandidat për BE. Edhe deklarata e Komitetit Helsingit të Kongresit Amerikan, vinë e pikrishën të shqetësim, ore, jeni vënd antar i NATO-s, ju kemi mbështetur, të paktën justifikoni këtë fakt që të ketë zgjedhjet lira dhe ndershme në Shqipëri.
si rregullat të këtij klubi, do të thonë të do të thesha të shtetet më të fuqishme, ku ne jemi pjesë, do të thonë në mënyrë të merituar, por po e heqim dhe atë merit që kemi për shkak sjelljes tonë. Lila, shkurtimisht se doja të kaloja këtë Tiranë. Duhet të flas pak për fitoren, për humbjen, duke përfshirë këtu zotin Halim Kosova, një njeri i respektuar dhe i nderuar si profesionist dhe si qenie njerëzore. Më pikëllon fakti që flitet për fitore dhe humbje në termat militar të llojit, jeta, vdekja jote, jeta ime, sikur për mua në këtë zgjedhje nuk ka patur fitues absolut dhe as humbës absolut. Nëse duam të trajtojmë ose të merremi pak me opozitën, unë në mendimin tim doktor Halim Kosova është një fitore e opozitës. Edhe pse opozita ka humbur. Për faktin se ka fituar 26.000 vota më shumë se koalicioni, për shembull? Edhe për këtë, për profilin njerëzor, për një profil të pahasur të komunikimit politik deri më tash. Për atë letër që ka marrë nga ambasadori amerikan. U sulmua nën brez, tha zoti Hila me drejt, dhe nuk ka kthyer asnjëherë përgjigje, ka thënë, po dikur ata më kanë dashur, pak a shumë, jam duke, më thënë, ky është modeli i një fitore dhe mua më vjen se zotit Basha shumë çakej në partinë vetë, janë turur tashmë dhe janë çakej të viteve 90, të asaj lloj forme të bërit të politikë, me tërheqjen e kanaçeve, e zhurmës, e ku dëgjon osmanizmave, osmanizmave të tjerë politikë. Jo vetëm për frymën, Halim Kosova është fitore e PD-s, e Lulzim Bashës dhe e një fryme të re. Tërheqja e atij kandidatit nga Kolcyra është një fitore. Apo jo? Kam dikë që më pyet. Çfarë do të ndodhë me Kurbinin? Kam të rishikuar si mpyeta do të jetë Kurbini, Kurbini me radhë. Nëse lexojmë politikën edhe në term, edhe në komitetin ekzekutiv e kemi me atë. Nëse lexojmë politikën edhe në terma të një fryme të re, ka pas një fitore relative të opozitës. Nëse edhe një herë nuk analizojmë në ato termat vdekja jote, jeta ime. Halim Kosova, për ta mbyllur me Halim Kosovën. Ka humbur, por ka dalë, unë them që ka dalë me kokën lartë nga një betejë që deshti imponohej si e pabarabartë dhe pandershme, por ai rezistoi dhe ishte. Atëherë kemi këto shifra për Kosovën. Kemi 116.671 vota në totale. Djatha për Këshillin ka 89.787 vota, pra Kosova ka rreth 26.000 vota më shumë. Erion Veliaj ka 160.246 vota, e Majta për Këshillin ka 196.000 vota dhe Veliaj ka 36.000 vota më pak. Se koalicioni për Këshillin gjithmonë, kjo është diferenca. Si e shpjegoni pozitivisht, Mila? Unë në radhë parë duhet të flas një muaj përpara në ato studion atje për ballë, kur jam pyetur për doktor Halim Kosovën, një mik dhe njohur im i vjetër, kam bërë vlerësimet më të mira si intelektual dhe si njëri me shumë integritet. Madje kur u largova nga emisioni dhe shkova në shtëpi dhe ditën tjetër rrugës, disa njerëz më thanë, po si është e mundur që ju bëni vlerësime kaq të larta për Halim Kosovën në një kohë që ai është përfaqësues i opozitës. Dhe kur të tjerët nga Partia Socialiste po e gjuajnë me top. Edhe sigurisht unë kam dhënë përgjigjen e duhur, por vazhdoj dhe më bëhet qefi shumë që vlerësimet e mia në fillim të fushatës u përputhën tashi me një opinion të gjerë që u krijua për Halimin, që me vërtet më jep kënaqësi që opozita në Tiranë bëri një fushat model përmes Halim Kosovës. Dhe dua ta ndaj fushatën e Halim Kosovës, që ishte një fushat qytetare me kulturë, dhe e kam thënë dhe më parë, jo se po marshkas nga vlerësimit e ambasadorit amerikan, se ne e njohim zotin Kosova shumë vite përpara, por dua të them që me të vërtet ka sjell risi në politikën shqiptare.
Dhe këtë, dhe kjo e dëshmon në rastin e Zotit Kosova, e dëshmon edhe numri i votave që ai ka marrë mbi koalicionin mbështetës pra të Partisë Demokratike dhe të Aleat VC. Janë vota të ti pikërisht që tregojnë se sa i vlerësuar është Zoti Kosova në Tiranë sot, pavarësisht bindjeve politike, programit politik, por në ratë parë si njeri, si intelektual, si profesionist. Si e shpjegoni për Jon Velin këtë diferencë? Ashtu. Që ka më pak vota se koalicioni? Ka më pak vota se koalicioni dhe ky nuk është vetëm fenomen për Tiranën, për, por është fenomen edhe për Pogradecin, edhe për Përmetin, edhe për disa qytetet e tjera të Shqipërisë, ku brënda koalicionit të Aleancës për Shqipërinë Evropiane, jo të gjitha partit politike kanë mbështetur kandidatin. Vetëm kështu shpjegohet. Mund këtë ndodhë që në një nga partit e koalicionit tuaj ka marrë edhe votat e krau tjetër. Po, edhe kjo mund të ketë ndodhur, por informacionet e mia kryesisht vijnë nga ky fakt që partitë politike të Aleancës për Shqipërinë Evropiane jo në të gjitha rastet kanë mbështetur kandidatin e tyre të Përbashkët. Dhe kjo mbetet jo vetëm çështje për t'u analizuar nga ata që duhet të analizojnë, por unë mendoj që kjo është një shenjë jo e mirë për viabilitetin, për qëndrueshmërin e koalicionit, për kohezionin e koalicionit, për 2017. Pra, i cili mundet që në një të ardhme, do jetë e afërt apo do jetë e largët, do të shfaqë shenja të cilat mund të bëhen shumë të dukshme sa më afër të afrohet 2017. Kjo ka një analizë edhe tjetër, Pascal. Shumica njerëzve kanë filluar që të kuptojnë lojaliteti politik ose kompromisi politik jo gjithmonë është e vërteta. Dhe ndoshta janë më sy hapur për ta parë të keqen më drejt për drejt për shkak të raportit që kanë, për të refuzuar kompromise të cilat vinë në dëm të tyre. Si në momentin kur zgjidhen kryetar bashkie dhe në perspektivë. Ky është një reagim qytetar në perspektivën politike dhe kjo është një anë pozitive. Ajo që unë do të thosha për doktor Alim Kosovën, jam subjektiv për shkak sepse ka qenë kandidati ynë edhe për shkak të disa raporteve më specifike familjare, do i thosha që Alim Kosova na mësoi të gjithëve si duhet bërë politik. Domthonë politik nuk është shash, politik është të duash edhe të përpiqesh të ndërtosh. Dhe Alim Kosova këtë e bëri që nga dita e parë deri ditën e fundit. Dhe ajo është politika që duhet ndodhë në Shqipëri. Të flasësh për njerëzit, të përpiqesh të japësh alternativë, duke të paktën edhe kur çan kundërshtari ditë thuash që do të thonë e kam fal, e kam harruar, unë merrem me ato që janë çështje thelbësore të qytetarëve. Tjetra se me që ki patet një mesaj. Unë mendoja që do të ishe në derën e kryeministit Rama, që zgjedhet në kurbin për sritet. Është turshme që Shqipëria në vitin 2015 të ketë kryetar bashkije, i cili ka kandiduar par i val, dhe është njësoj si kur të mërosh kryetar në komitetet ekzekutiv si në kone e partijës punës. Atje njerëzit kanë nevojë të votojnë. Kryeministri Gjuan Merival, sepse sipas kryeministrit nuk mund ta tërhiqni ju në mes të procesit. Unë po them çfarë ka thënë në intervistën që unë kam bërë vetë. E para njëherë tërheqja vullnetare çdo qytet e çdo kandidati është tërheqje vullnetare. Nga ana ligjore mund ta analizojmë si duash u jap dhe argumente që nuk është e drejtë ajo që ka ndodhur. Por po ju them, po flas edhe një herë, unë po i adresojmë autoritetit kryeministrit, po lëmë një anë politikën, do ishte shumë më mirë që kryeministri të kërkojë që të ketë një garë të ndershme në kurbin, se sa të ketë një kryetar bashkije i cili ka 23% të votave, ose 23% pjesëmarrë dhe jo të gjithë ata, se kanë qenë dhe njërë që kanë vajtur nga djata, kanë votuar për të. Është ironika jo që ka ndodhur në atë qarkë pako më parë, kur një dy gra, dy zonja, kanë mundur të tërhiqen, të japin dërheqen nga lista e kandidatëve për deputet për t'i lënë vendin, kurse zotria në fjalë në listat për kandidat për kryetar bashkish, kjo histori që dim. Dhe më në ca njërës mund të rishën në njëherë, po jo të gjitha herët janë të mundshme. Hila, të doja të rikëtë. Kërë rrasën e listën e me je po flasin për kurbinin. Në ndi shumë mirë që është tërhequr deputeti për dës në lejsh, sepse është për arsye enigmatike dhe ke këtë deputet që ke sot që pretendon që në kurbin janë vjedhur votat. Kështu që rrethi është një çik më i komplikuar se sa përpiqet ta shpjegoj zoti Mediu që kemi një kryetar komiteti ekzekutiv. Do të thonë çështja është që të ketë garë.
Kam iden që kriminalizimi aty është një çik më le të ketë ajo që po them unë edhi është të ketë nuk e ka një raport. Patyshim brenda transparencës dhe unë besoj që zoti Basha siç mbajti në qendrim do ishte e pa kuptim të ketë qendrim tjetër, por në këtë radhë unë mendoj që është më tepër në pozicionin e anës tjetër doon që duhet bëj për të pasur një garë. Mendoj që qytetarët e Kurbinit e meritojnë që të ketë një garë zgjedhore në Kurbin. Është e pafalshme, do të thotë ti heq mundësinë për të gar, për të shprehur. Okej, duke qenë se jam në minutat e fundit do ju lutesha të riktheheshit në komentet për Tiranën. Hila, në komentin për Tiranë do ja të rikthesha se jam në minutat e fundit, Erjon Veliaj dhe diferenca që ka me koalicionin. Atëherë, diferenca për koalicionin, të paktën në DNA-n tim si funksionon fushata zgjedhore është zakonisht në zgjedhjet lokale partitë e vogla thon bëjnë pazar me partinë e madhe, i thon ne do të mbështesim kandidatin, juve na jepni ndonjë mbështetjen për antarët e këshillit bashkiak. Kjo është forma kryesore, pastaj ka që e bëjnë, ka që se bëjnë. Kjo mendoj ka qenë shkaku kryesor, sepse Partia Socialiste nuk ka 350.000 vota në rang vendi që kanë marrë, që ka marrë Partia Socialiste. Gjithashtu edhe Partia Demokratike nuk ka 250.000 vota sa që ka marrë në rang vendi. Ka më tepër, po është ky trafikim i votave që bëhet në mjet aleatve. Hyn pastaj mjet aleatve, është vetëm ndërmjet aleatve. Do thënë ka konglomerat ajo. Mirë, mirë, është një ndër, se doja ta vazhdoja pastaj është vjedhja e votave brenda aleancës. Kemi pastaj kur nuk e pëlqejnë kandidatin që është vend dhe votojnë për dikë tjetër. Të gjitha këto fenomene i përfaqëson edhe zoti Velia, të gjitha këto fenomene i përfaqëson edhe zoti Kosova. Do më thënë, të dy janë paka shumë kandidat problematik, sepse Velia ka pasur një lloj ngërshi me elektoratin e Partisë Socialiste, me elektoratin militant Partisë Socialiste, dhe zoti Kosova ka pasur një lloj ngërshi, sepse nuk ishte ai që priste Partia Demokratike, ai lloj kandidati, do më thënë. Neve politikani tipik, si politikani ka tipik që vjen nga e djatha. Do më thënë, më i buti në tek e djatha është Lulzim Basha, do më thënë. Po edhe ai nuk është fort, lema, aq i butë, sa që paraqit zoti Kosova, i cili, me thënë të drejtën, shpresoj që standardi tia të vazhdoj edhe në të ardhmen. Jo vetëm te Partia Demokratike, por nga të dyja radhët. Dhe që ta mbyll komentin, këtë radhë do ta mbyll, kemi një fitore e cila pa i hyrë komentit të shifrave, duhet ta bëj zotin Erjon Velia të vetëdijshëm që është bërë kryetar i Bashkisë së Tiranës. Tashti e mbrapa nuk vlejnë më show-t që bënte me mjaftin, tashti e mbrapa nuk ka më kryeministër që t'i mbuloj shpatullat, tashti e mbrapa në qoftë se bën reformë dhe thot që kanë bërë reformat sukseshme, reformat ka për t'i provuar në teren se sa të sukseshme janë, dhe ta ketë parasysh që mbas 4 vjetësh nuk do ketë më një kryeministër që do thotë ti ke qenë djali më i mirë dhe ti do vendosesh në Bashkinë e Tiranës, po do ketë llogarinë me qytetarët e Tiranës. Dhe shpresoj që për hatrin ton që jetojmë në Tiranë dhe për hatrin e banorëve të Shënëmërisë të jetë një kryetar bashkiai suksesshëm. Nuk, unë, kjo diferenca e në vota e zotit Veliaj me koalicionin cilin ai profesor, unë them dhe nuk ja zbe cilësinë e fitores, ai ka fituar, është u zgjodh kryebashkiaku i ri i Tiranës, kujdesi i tij vjen më vonë ose alarmi ndizet më vonë. Ku e kam fjalën? Nëse kjo disbalancë, nëse kjo krisje që mund të kthehet në çarje më vonë, do të jetë diçka që do t'i krijoj probleme. Kam fjalën tek Këshilli Bashkiak, sepse mund të bëhet një mund të përmbysen raportet aty dhe mund të bëhet një Këshill Bashkiak bllokues. Dhe këtu fillon problemi i zotit Veliaj. Po tani për tani fitoren ka pasur djatha që gjatë votimit se mos ngjësi ja rëshis edhe i jepte Halim Kosovës, po nuk ju vërtetua. Në rregull, në rregull. Ne me edhe në komision e pat se mos ne me dhe naiv që besuan dhe lëshuan terren. Jo, ishin shumë naiv. Un po flas për potencialitet të gjës, po jo. Po problemi është që të mbledhin mendjen. Nuk është absolute. Gjëja tjetër që kam droju ose që dua, do doja që zoti Veliaj të mos bënte sekretari i bashkisë, është që të mos udhëhiqte, të mos e drejtonte bashkinë si Rama në mandatet 2 dhe 3. Kaq? Duke qenë se ka një përputhje e tashmë të kraut politik, unë mendoj që, pavarësisht se kjo është shpeshherë komentuar në mënyrë negative, po tashmë kemi një fakt të kryer, që kryetari bashkisë i përket partisë më të madhe, Partisë Socialiste, që ka dhe qeverinë.
Dhe nga kjo pikpamje, ky kryetar bashkie dhe bashkia e Tiranës, pa dyshim që do të kenë një mbështetje shumë të madhe për vetë rëndësi që ka Tiranë si kryqëtet, me 1 milion banor, por edhe për faktin se është produkt i Partisë Socialiste dhe unë mendoj që do ketë mbështetje të madhe. Dhe kjo është një garanci për qeverisjen e mirë, por jo gjithçka. Se do të varet shumë edhe për nga mënyra se si do të qeverisë. Kryetari të ri të Bashkisë Tiranës nuk i mungon shkatësia, që themi atë që ka, në kuptimin menaxherial, që dita kap problemin. Është i paprobuar akoma, po. Jo, për mua dita kap problemin. Por unë do të thosha që ai duhet të ketë, duhet fillojmë të bëjmë opozitën tash ai duhet të ketë kujdes pushtetin e ka. Akoma jemi ka gjithë benefitet e pushtetit. Ka profesor, duhet të di. Ai është ende i paprovuar profesor. Më lejoni, ju faleminderit që po më kundërshtoni. Po, patjetër. Jo, jo, mirë bëni. E ke kurrizuar. Un thash që ditë ta kap problemin. Por që nga kapja deri tek zgjidhja është një rrugë e gjatë. E kapi tash i problemi zgjidhja. Do ta shikojmë. Më fal, do ta shikojmë, do ta gjykojmë. Tani nuk mund të themi asgjë tjetër, veç ta urojmë punë të marrë dhe suksese, se është në interesin e gjithë qytetarëve të Tiranës. Erjon Velia është kryetari i Bashkisë Tiranës. Detyra e parë që ka është jetë transparent me publikun. Me ata që kanë votuar dhe ata që se kanë votuar. Erjon Velia ka disa gjëra për të dhënë përgjigje. Erjon Velia ka marë financime si pas ti një minimum financimi. Në një kohë që nga analiza rezulton që ka financime tjerë zakonshme që kalojnë me miliona euro. Dhe bërja transparente e burimet financimit është elementi par bazë për një qeverisje të mirë të një kryetari bashkie. Është shumë herë më mirë për të që ti deklaroj se nga i ka këto të ardhura, në mënyrë që tjetë dhe opinioni tërsisht i qartë se kush janë grupit e interesit, ose jo. Se në bëni një ligjë të ri, është në bëshme një ligjë të ri i transparentës, apo jo? Ta shti, e një unë mendoj që ligji është, sepse ligji e ka detyrim që si kandidati dhe subjekti duhet pa tjetë që të bëjë transparent burime dhe financimin për fushatën elektorale. E parë. E dyta, jo, jo, ka ndodhë, janë deklaruar në KQZ që është i arshtë me kontabilistë. Qëfar deklaroni, kush e verifikon? Bas kësaj. Kush bukrasimin? Po unë mendoj që analizën e kanë bërë dhe disa tjerë, kanë organizatë dhe monitoru se sot financimeve cilat e bëjnë shumë herë më mirë se sa duham neve vetë. Që është i arshtë sa duham të gjojmë ata që i bëjnë këto analizë. E dyta është e rëndësishme të kuptojmë një nga probleme më të mëdha që do të ketë Erjon Velia, është raporteve politike të kompozimit të mazhorancës në këshillin bashkiak, dhe të detyrimeve për palët. Jo të gjitha palët kanë të njëjtin interes për qeverisur Tiranë. Ka pa dyshim brënda PS-s në grupimin e koalicionit interesa klienteliste të cila do të ndikojnë në qeverisjen Erjon Velis. Po të vitek e treta që thotë Zoti Milo, absolutisht mendoj që duhet njëre për gjithmonë politika shqiptare të gjithdorë nga çmenduria që kur kryetari bashkisë është i imi, unë jap financime, kur së është i imi, si jap financime. Eshte domosdoshme që ne të jam financime në basë projekte vë zhvillime. Në qovë se nuk bëjmë Tiranën të parën, së bëjmë do të asë një gjithë tjetë. Ka dy problemet në baja, do më thënë Erjon Velia duhet bëjë projektet dhe Edi Rama të gjej paratë. Po u realizuan këto. Janë dy gjëra, dy Everest, dy gjëra shumë të vështira për të bërë. Nuk forum, po, duhet flas. Kishte edhe një fitus tjetër në garën për qytetin e Tiranës, për kryetar bashkie. Dhe unë them që ky është Gjergj Bojaxhiu. Unë e vlerësoj sepse edhe ai solli një risi në politikën shqiptare. Bëri dhe maratonin, kështu që do të duhet. Jo, jo, pavarësisht se opozitës mund t'i ketë dhëmbur, se për shkak se i ka marrë një numër votash, si kurse mund të këtë marrë dhe nga e majta, nuk e diskutoj, por ama tregoj që një individ, një qytetar, një intelektual, një mendje e hapur, mund të jetë shpres që në politikën shqiptare të lëvizin shumë gjëra të cilat do t'i bënin mirë, po që se do lëvizin. Si të mos lëvizin qytetare, po t'jeti fari në fundin dhe luta. Do në pa dyshim që Zoti Bojaxhiu është një intelektual me vlerë, dhe unë mendoj, nga gjykimi im, nga pikpamja elektorale, kandidimi do mund të kishte sensin qytetar, por nga pikpamja interesit politik që ka përfaqësuar dhe mendon përfaqësoi Bojaxhiu, për gjykimin tim nuk i shërbeu atij qëllimi dhe uroj dhe shpresoj që Bojaxhiu ta shikoj veten, do të thënë atje ku i takon në konceptin e tij për të ndërtuar marrëdhënien qytetare brenda zgjatjes.
Ky është gjykimi dhe shpresa ime. Ai ka premtuar që ka premtuar se ka lënë kuptohet që do pasojë një lëvizje politike, po do na duhet të rrim të shohim. Unë ju falenderoj që ishit sonte me mua, Lela, Mediu, Hila, Zoti Milo, falenderoj shumë që ishit me mua dhe që keni qenë me mua gjatë kësaj fushate dhe erë të tjera. Falenderoj të gjithë të ftuarit e mi që kanë qenë që nga 19 maj pjesë e maratonës elektorale të studios hapur të nderuar teleshikues, e maraton e gjatë, por për ne mjaft e suksesshme pasi ka parë në mënyrë ekskluzive debatet e kandidatëve, studio hapur ka qenë arena e vetme e debateve të kandidatëve, ku kandidatë kundërshtarë kanë ardhur dhe kanë dhënë alternativa dhe vizionet e tyre për qytetet e së nesërmes. Ka qënë një arenë për debatin politik, ka qënë një arenë për intervistat e liderve, ka qënë dhe një arenë për debatet mes këshillave, për këshilltarët bashkiak. Kun ju falenderoj të gjithve që në keni ndjekur dhe që keni qënë besnik të programit tonë në gjithë të ditë, që kanë qenë vërtet të shumta dhe intensive. Në mënyrë të veçantë, një falënderim i shkon stafit të televizionit News 24, të gjithëve papërjashtim. Nuk do doja t'i ndaj në këtë moment sepse shpresoj të mos harroj askënd dhe në mënyrë të veçantë, po kaq të veçantë edhe dy bashkëpunëtorët e mia, Taolanta Boja dhe Jona Asia. Sigurisht edhe Riolind Luzi. Pa ta studio hapur nuk është asnjëherë njësoj. Faleminderit edhe një herë nderuar të shikues, natën e mirë.